Nuk është një punë që bëhet shpejt, ma di kërkon më shumë kohë, më shumë durim, më shumë vendosmëri se sa çdo punë tjetër. Dhe sot unë dua të kujtoj se kjo punë ka nisur vetëm pak shumë, pak vite më parë. Dhe këtë punë, mos e harroni kur, mund ta niste dhe mund ta mbitis nesër, vetëm një forcë politike në këtë vend. Kjo e jona, Partia Socialiste e Shqipërisë. Mos e vini në dyshim këtë, dhe mos u gënjeni nga zhgënjimi juaj prej drejtësisë në tërë këto vite gjata, duke ngritur duart lartë për balë lodhjes, mërzis, pakrajsis, krejt legjitime. Drejtësia e re nuk ndërtohet me drapër dhe me çekan, as me dënime partije, apo me urdra qeveria, po një proces të jetë të mundimshëm, sa të thellë, aq edhe demokratik, i cili kërkon nervat e forta dhe energjinë e jashtëzakonshme të një vrapimi maratone. Deri kur ne e vendosëm reformën e drejtësisë në rendin e ditës, askush më parë s'kishte guxuar të shihte aq larg e ta niste atë maraton aq të gjatë me vendosmëri. Ne hyjmë detin në këmbë kur i thonë. Edhe këtë përpara nesh, kishim vetëm mjegullën e dëndur të skepticizmit dhe të nihilizmit për pamundësinë e një reforme në drejtësi në këtë vend. Dhe mos e harroni çfarë kemi hequr. Çfarë kemi hequr për ta votuar atë reformë? Me ata që sot kërkojnë votën tuaj për të rimar drejtimin e këti vëndi dhe për të aquar në djallë reformën drejtësi të cilës ishini i friken musit djalli të mjanit. Mos e harroni se qëfar u desh të bënim partnerët tanë ndërkombëtar, Euroatlantik, ata Amerikanë rrath parë, për t'i sjellë në votim Saliun, Ilirin, Lulin, Monikën, dhe tër kukullat e ati koalicionit që u firmos dy ditën parë kundër drejtësisë. Mos harroni se për t'i nxjerrë ata nga ajo çadra e ngujimit tragjikomik në mes bulevardit 4 vite më parë, u dhan vendin qeveri e postën administrat duke u ardhur pas një avazi absurd të papar e të padëgjuar, vetëm e vetëm që të ktheheshin në kuvend për të votuar vetingun. Anë e alfabetit reformës në drejtësi. Dhe pastaj, vetëm pastaj, të hynin zgjedhjen.